pas reklamave do të vijojmë me një moment të këndshëm në emisionin në shtëpin ton, pasi tani është momenti i ofertave dhe dhuratave për ju. BCTV vjen në studion ton me përfaqësuesen Alma Çelaj, e cila do të na thotë se çfarë sugjerojnë në këtë momente. Përshëndetje Anjes, ne sot nga BCTV kemi zgjedhur të dedikohemi tërësisht femrave. Kemi sjell dy super oferta. Pjesën më të madhe ja dedikonin femrave. Kemi sjell dy super oferta, të cilat kanë të bëjnë me veshje. Me pra, veshje. Për herë të parë BCTV, domethënë e cakton që këto minutazhe ka vetëm për veshjet. Dhe janë dy super oferta sepse janë dy sete të ndryshme të cilin janë me çmimin 3990 lekë. Gjithmonë duke telefonuar në minutat që ne jemi në transmetim. Themi edhe numrin e telefonit dhe më pas themi çfarë është kjo ofertë. Ju mund të përfitoni nga këto oferta duke telefonuar numrin 04-431-4362. Gjithmonë duke formuar numrin e telefonit tani. Atëherë, do ta nisim me 10 minuta. Ne do të japim ofertat që janë për dy produkte le të quajmë, por që marrim shumë produkte në këtë moment. Realisht, do doja të nisja me Slim Jeans. Slim Jeans e kemi shpjeguar edhe tjera dhe kemi përmendur, edhe kemi veshur. Le të themi janë edhe i kanë veshur manekinat. Patjetër, edhe i kanë veshur manekinat. Janë le të themi do të thotë janë streqe të cilat japin lukun e jeansëve. Më saktë janë pantallona sepse nuk janë streqe të thjeshta, pasi jemi mësuar gjithmonë që veshim ato jeans të cilat kanë kopsa, zinxhir dhe janë shumë të parehatshme për lëkurën. Shpeshherë edhe të forta. Të forta dhe ne ndjehemi në sikletë gjithkohës me to, djersitin dhe ndjehemi shumë keq, sidomos tani që jemi në pragun e temperaturave të larta. Slim Jeans kam menduar për këtë duke sjell jeanse të cilat janë me luk, domethënë shumë herë më cop, më miqësore me lëkurën dhe shumë herë më të lehta, të veta rrosura. Në tru. Pra janë streqe të cilat sjellin lukun e jeanseve pa kopsa, pa zinxhir, me veta rrosi dhe elastike, të cilat mbi të gjitha, çka është më e rëndësishme, bëhet mundur që të le të themi mbulojnë defektet, celuliti ose format tona të parregullta. Duke qenë se është paksa e gomuar në formë elastiku, mbi të gjitha është dhe më të gjatë. Domethënë pjesa më delikate që është barku, le të themi është kompresuese në këtë pjesë të trupit. Gjithashtu, ne sot kemi menduar se kemi super ofertë pra për çmimin 3990 lekë. Nëse ju do merrni një pal Slim Jeans, nuk do merrni vetëm kaq. Bashkë me një pal ne do dhurojmë edhe një pal tjetër, që janë blue jeans edhe të zeza, dhe bashkë me to dhe dy me model kapri, të cilat janë tre çerekshe. Pra janë sa produkte në një ofertë? 4 produkte për çmimin 3990 lekë. Gjithmonë 4 pal pantallona. 4 pal pantallona duke telefonuar në numrin që 04-431-4362. Vetëm në minutat që jemi në transmetim është e vlefshme si ofertë. 4 pal pantallona që janë 2 pal të gjata, 1 pal xhinse blu klasike, dhe 1 pal xhinse të zeza, ndërkohë që kemi janë edhe 2 model kapri për verën, 3 çerekshe, sërish në ngjyrat blu që ja sillin lukun e xhinsit dhe të zeza. Shumë mirë. Oferta ishte për vleftën 3990 lekë, pra 4 veshje do thoja për këtë çmim. Mirë, ne do të vijmë, të qëndrojmë në studio edhe në minutat në vijmë. Na kanë mbetur edhe disa minuta të tjera, kështu që mund të telefononim për këtë ofertë. Tani do të ndalemi në një tjetër ofertë. Është bumi i ofertave në këtë momente. Patjetër, kemi zgjedhur që le të veshim zonjushat me trendin më të fundit dhe të ndihen mirë mbi të gjitha. Patjetër. Duke sjell fundet shumë të dëshiruar slim rock. Quhen slim rock për vetë faktin që janë të butë, pra është një material sërish elastik dhe kompresues, ndërkohë që të rregullon sërish ato parregullësit, celulitin, të cilët dimri ka lënë pas. Pak atë efektin e korses. Po, efektin e korses, patjetër, dhe këmbët tuaja ngjajnë shumë herë më bukur, këmbët, të pasmet dhe beli mbi të gjitha. Ajo që ka është më rëndësishme është që nuk është vetëm slim rock në blu, pra blue jeans, të cili lukun e jeansit, por është dhe në leopard, për darkën gjithashtu. Është shumë në modë në fakt. Kemë menduar të jenë të cilim blue jeans për casual dhe slim rock leopard për darkën ose për një vend të rëndësishëm që ne mund të kemi. Janë shumë të buta. Por nuk janë në ofertë se do duket sikur janë vetëm dy funde slim rock për 3990 lekë. Dy funde bashkë me një bluzë e cila është perfect fit quhet, është bluzë e cila e kam veshur, është e zezë dhe e bardhë. Dhe shkon shumë me kombinimin që e keni bërë. Është në formë, është këmish, pra është e bardhë dhe e zezë, është në formën e këmishës, sepse në pjesën e poshme thjepi dhe në një korse të mbledh me pak fjalë dhe trupin gjanë më bukur. Ndërsa në pjesën e sipërme, në qofë se eshe janë dhe jakët të cilët japin lukun e një këmishe. Dhe realisht është një këmishë e rehatshme, jo si gjithë të tjera ato që rrudhosen, se gjithkohse në duhet jemi hekur në dorë në qovë se do duhet veshim këmisha për nga bjedhe ndryshme, nuk do jetë nevoja me perfect fit, sepse gjithkohës është elastike dhe është e parrudhosur.
Pra nëse ju merrni dy slim rock, që në këtë rast janë minifundet tona, një blue jeans dhe një leopard, ne ju japim edhe një perfect fit me vete, do mjoftoj vetëm të zinë ngjyrën. Por ama, nëse do doni të merrni dy bluza, ne gjithashtu do shoqërojmë ofertën me një fund. Mirë, e kuptova. Tani sa kushton fundi? Atëherë, ne në ofertë përfshihen dy funde, një blue jeans dhe një leopard për çmimin 3.990 lekë. Bashkë me bluze perfect fit. Ndërkohë në të njëjtin çmim, ju mund të merrni dy bluza perfect fit bashkë me një fund. Dhe gjithashtu edhe streçet dhe jeansët. Patjetër, janë dhe slim jeans, të cilat janë në super ofertë 4 palë për tyre për çmimin 3.990 lekë. Shumë mirë, me 3.990 lekë mund të blini të gjitha këto produkte nëpërmjet një telefonate në minutat që jemi në transmetim në emisionin e Shtëpinë Tonë. Më pëlqen shumë kombinimi që vajzat i kanë bërë dy fundeve, fundit jeans, sigurisht është kombinimi më i bukur i stinës së pranverës, i stinës së verës gjithashtu, edhe fundi leopard me këtë bluzën ngjyrë kremi që janë shumë në modë. Për një darkë, pse jo? Ndërkohë që nëse kemi kombinime të ndryshme, ndaj dhe ngjyrat janë menduar në një mënyrë të tillë. E bëjmë edhe më dimrore. Po patjetër, është sjell rehatia le të themi dhe dukja bukur në të njëjtën kohë. Pra në qovë se duan të kombinojnë leopard, në këtë rast fund, mini fundin Slim Rock, bashkë me bluzët zez, për një dark, si që edhe unë janë veshur nga produktet e kompanisë BCTV sot, por edhe nëse do duan mund të veshin fundin jeans, një perfect fit të bardhë dhe atleti, për të qërë rehat një kafe në cilën do kalojnë orë të tëra. Ama, këmisha e zez dhe këmisha e bardhë janë gjithmo një zgjedhje shumë e mirë, dhe duhet të jenë pjesë e garderobës çdo femre. Edhe të meshkujve në fakt, një këmishë e bardhë, një këmishë e zezë, zgjidhje. Patjetër se është e duhur në një intervistë pune, është e duhur në ambient pune, e duhur në shkollë, por është e duhur edhe për të dukur bukur. Për të dukur bukur dhe pastër mbi gjitha, ama është shumë e vështirë pjesa që e rrudhosjes. Domethënë, nëse ulemi në një ambient që dhe rrimë kafe me orë të tëra, të gjithë e kemi qef, edhe fillon të rrudhoset, qoftë këmisha, qoftë pantallonat që atë kemi veshur. Me produktet tona, kjo gjë nuk do jetë fare problem në këtë rast. Duke qënë se indikon edhe elasticiteti që ka materiali prej mëndashme. Pa tjetër, janë produkte realisht shumë miqësore me lëkurën. Pra, le të shmangim irritimet dhe gjithato të ndjerit keq deri më sot nga kopsat apo nga djersitja. Përsa i përket pastrimit, duhet të ndjekim udhëzimet që kanë etiketë dhe kështu që jemi në rregull. Të themi edhe një herë ofertat për të ditës së sotme. Janë disa oferta në fakt që vinë në të njëjtin çmim, 3.990 lekë. Pra ju mund të përzgjidhni një kombinim produktesh, të cilat ne dhe i pasuruam kemi 4 palë slim jeans për çmimin 3.990 lekë, 2 palë të gjata, blue jeans dhe ezez, dhe 2 model kapri blue jeans sërish dhe ezez për verën. Gjithashtu kemi edhe një kombinim tjetër i cili është me dy funde të slim rock dhe një perfect fit për çmimin 3.990 lekë. Dhe gjithashtu, pse jo, mund të merrni dy perfect fit dhe një fund, si pas dëshirës tuaj. Gjithmonë, çmimi është i njëjtë. Pa, çmimi që ju keni ofruar në këto momente, me thënë të drejtën, nuk kushton as edhe një këmish me mëng të shkurtra, siç mund ta quajmë slim fitin. Po. Si quaj? Perfect fit. Perfect fit, ok. Pa. Perfect edhe slim fit, pa. Nuk ka problem. Mund të bëj kaq lekë sa më jepni ofertën. Kemi zgjedhur të sjellim me këtë çmim për vetë faktin që produktet që janë në treg mund të jenë me çmime më të shtrenjta, por kemi zgjedhur që me këtë çmim të vishet, në sensin që të kesh një linjë të tërë nga produktet tona. Pa. Dhe pse jo, për t'i provuar për herë të parë. Në rregull. Pra kjo është oferta e ditës së sotme, i jemi përkushtuar totalisht femrave, lukut të tyre, elegancës, gjithmonë një fund i bukur i shkurtër pak mbi gjumë. Ju ngjani shumë bukur në fakt në këtë kombinim, edhe është veshur vetëm për 3.990 lekë. Ndërkohë që do kisha edhe një fund në shtëpi. Ndërkohë që ke edhe një fund në shtëpi, ke edhe një fund tjetër jeans që mund ta veshësh pak më sportive, ndoshta edhe me atlete. Po për një kafe ose një shëtitje, pse jo. Por edhe në darkë gjithashtu. Janë edhe pantallonat një stil shumë i veçantë, duket se ky trend ka qenë më parë në modë, është kthyer. Është rikthyer pantallonat me belte gjatë, jo vetëm adoleshentët, por zonjat, zonjushat në punë sërish po i kthejnë për t'i kombinuar me një këmishë të bukur dhe për t'i bërë pjesë të përditshmërisë së tyre. Faleminderit shumë Alma. Faleminderit BCTV për këtë ofertë që ju përkushtua zonjave tona.
Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë Tonë. Përshëndetje, unë jam Albani nga një tjetër emision. Për të regjistruar në kanalin e YouTube të Top Channel, ju duhet të klikoni këtu. Gjithashtu për të ndjekur të gjitha videot më të klikuara nga emisioni ynë, por edhe nga Top Channel, duhet të klikoni këtu.